Pas ditën e sënës, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka zhvilluar një takim me deputetët e dalë nga zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, kandidatët e këtij subjekti politik, antarë dhe simpatizantë të kësaj force politike në Durrës. Në fjalën e rastit, kryeopozitari u shpreh se kjo betejë ngjan të asaj të vitit 1991, që ka tjetërsuar vullnetin e qytetarëve shqiptar. Shumë kush më ka thënë këto ditë se betejë i përngjiste 91-shit. Njësoj se 1991-shin ne u futëm të betej të barabart me qytetarët. Njësoj si ta, por me peshën dhe përgjësin bisupe për të arritur diçka që vetëm ne mund të audhishtim ndryshimin që të gjithë prisnim. E dim fare mirë dhe e dinim dhe atëherë se përballë do të kishim bandat, bandat e Durrësit, bandat e Shijakut, bandat e krujës dhe të fushkrujës, të bëra njësh me pushtetin më të korruptuar dhe të inkriminuar që ka njohur Shqipëria në këto 30 vite të Edi Ramës. E dinim fare mirë se në muajt, madje në vitin pararendës, ky pushtet bëri gjithçka për tjetërsuar vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Gjatë takimit, përveç kryetarit të Partisë Demokratike, Lulzim Basha e ka marrë fjalën edhe drejtuesi politik për qarkun Durrës për këtë zgjedhje, njëherë është edhe nën kryetar i këtij subjekti politik, Edi Paloka, ndërsa nuk kanë folur pjesëmarrës të tjerë. Ky takim, që u zhvillua pas ditën e djeshme, është transmetuar në rrjetin social Facebook të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, live gjatë paraditjes së kësaj të martë.